Ju u mbështetët në fitoren kundër komunizmit nga një aliancë e fuqishme e vendeve të lira. Tani në mes në antarëve më të përkushtuar të NATO-s, Polonia është një vend udhëheqës i një Evrope të fuqishme, të tërë dhe të lirë. Ne përballemi me një tjetër ideologji shtypëse, ajo që përpiqet të eksportojë terrorizëm dhe ekstremizëm në gjithë globin. Amerika dhe Evropa kanë përjetuar sulme të njëpasnjëshme terroriste. Ne duhet t'i ndalojmë. We cannot accept those who reject our values. Nuk mund të i pranojmë ata që i refuzojnë vlerat tona dhe përdorin urrëtitjen për të justifikuar dhunën kundër të pafajshmëve. Sot, Perëndimi po ashtu përballet me fuqi që duan të sprovojnë vullnetin ton, të minojnë besimin ton dhe të sfidojnë interesat tona. Për t'ju përgjigjur formave të reja të agresionit, përfshirë propagandën, krimet financiare dhe sulmet kibernetike, alianca jonë duhet të përshtatet dhe të veproj në mënyrë efektive në të gjitha fushbetejat e reja. I bëjmë thirrje Rusisë të ndaloj aktivitetet destabilizuese në Ukrainë dhe Gjetkë dhe të ndërpresë mbështetjen për regjimet armiqësore përfshirë Sirinë dhe Iranin. Në vend të kësaj të angazhohet me komunitetin e vendeve përgjegjëse në luftën kundër armiqësve të përbashkët dhe në mbrojtje të vetë qytetërimit.